Të tonë besun. I was like, "What the fuck, where is he going, bro?" E se na kanë stilën atë. No, as pak, si na kono konë dita dytë, më duket. Po shpejt e kam ballë, zi se më dha. Bro, merr di çanta bosh, nuk i kisha gjërat që më nevojshin. Qa më bë me I çantë? was like, "No. Wow." Ku me ikon, bro. Pa qa dënirë që në fillim se në gjëshim kërkon. Bro, sa sani që nashta kur të shohim klipe kam na u kujtu se I don't remember a lot of things. Forever. That's the nice part. Po, unë kështu jam pak nostalgjik, a din, që I know, gjithmonë më shoh same, kujtimet e pa mia shans. që i kam telefon, Same, videos, same, photos. same. Ka herë thë më veti, pe të këshyri këtë foto nëse më bjen në mend edhe, wow. Nejse, familja vjamo. Inshallah jeni tu knaq. Inshallah jeni krejt mirë. Roma è sempre bella. Roma sempre bella. Grande Fratello, una musica, por favore? Është koha. O, do të më të mësoj italisht dhe se kërkë. Edi, të lutem kontrolloj mikrofonin. Qa kontrolloj mikrofonin, ai të hindush? Crazy, që sa ujtë ka ba Mr. Pig. Po, Mur. u O, gjujt. sponsorat na i ka log. Wow, that's great për Pa pa shans. qefi që kthehet, bro. Ajo është mirë me kanë këto, she deserves it. Nice. Some people are not happy, bro, trust me. E di, mëre. Se kanë frikën, that's the thing, se kur nuk je një njeri kështu me aura, edhe njeri ka vetë aura, bro. I know. Ti e sheh kush është i frikësuar, kush s'është. Në të folun gjithë. And I don't blame, a kupton? I don't blame them, se e kuptoj se jo se cili ka din të njëjtën karizëm, të njëjtën aura, të njëjtën energji, e normal që publiku, bro, don me energjinë. S'don atë qërën. Kështu. Alo, alo, a më beson, alo, nuk e kom perceptu ose shiju faktin që I was chosen like the favorite one. Ja, bro, kam di. Deep down we knew it. Po, ama Was gonna still, be- diqysh, kur nisësh, inshallah po më pranojnë një herë. E di, bro. Nejse, unë se kam pasë pjesë. No, I had it. No, I had it. Don't worry. Ej, ama të kuptoj. Amo, and do you know how this, it feels good? Ja, bro, është tepër nice, sinqerisht. Back together. We... O, Ama, është se çuditshme jeta, bro. Do të thonë, ti më është para i mirë kërkush prej nesh, secili ka pas jetën e vet normale. Tash, bro, secili ka marrë edhe një hap për me bo një eksperiencë tillë që realisht ta ndryshon jetën. Njeh njerëz, bro, që unë tash i njoh 20 veta të ri, bro. Edhe jam, I mean, jam në Shqipëni, edhe në Shqiptari që s'kam pas gati kur gja, s'kam band. I don't know, bro. Steve që një vetën tepër mirë. Nice. I'm happy vallojnë. A, imagjino që jam kënë edhe me dyshime, unë. Në artë. A me ba jo. Spiriti një herë. Po, jo se s'kam pas kështu vetë besim a gëzim, I know. thjesht. Jo, ma i ka gjithë të cilën njëri ato dyshimet e veta, pikpytjet, Ma, is it bro. worth it or not? Ty kam këto. Nice. Nice. No, I'm so happy for every single one që e një qëto. Po, edhe unë, sinqer. Do të thonë, realisht nuk e kam lakmi askujt, e kupton. Oh, Por, të njëjtën kohë të them që i kam, ja kam analizu, i kam këshyrë, bro, who's strong and who's not. Edhe kupton tash, faktikisht e kupton më shumë ditët e fundit ke kuptu, se sa 10 ditët e para, bro, nuk mundesh me kuptu. Për ata them unë gjithmonë kliku i parë që ke me persona brenda një shtëpie të tillë, no, ditët e bro, para is this is, everything. this is the thing. Pasha zote, you're gonna get judged always. Ke më gjyku për njerëzve, ke më para gjyku, ke më sha, ke më desh të se I tjeta. give no shit, bro, unë e kam shku me bo, që, unë, a menon, që unë e kisha hi këtu me bo pas atë problem, bro, do atë, okej, shqiptare, Ani, me bo program tillë, e tash marrë me bo diçka, këtu në Shqipëni, e to njerëz të dinë që unë e kam ballë atë, e kam shku me kështu edhe. E ajo Di që është kam me ashti, Po. like, nasty and stuff, po ja. No. Ani. Jo, se Netflix nuk ka trash. Ai di, po. It's okay. Ai një puse kësi tripava, të Po, po, more, që sa sa të dush. mujt. Ko, po sa ty për sa sane, jo. Also, I think, Without them knowing. I'll explain you kur dalim jashtë ve këto. Oh. Oh, qyqe. Që të më shtive gjithë. Hajt, hajt, qeli, qeli. S'mund ja këta, janë gjëra që nuk kam një diskutuar. Bro, këtu nuk mund është. Që oj zot. Like, you have to have a key to lock the door and stuff. E le mu para me nda. Po, ajtë nështë janë normale se të sene atje. Se s'kom qyrë kur mu. Dhe që kja huda që pa dal, I was like me klipe e këshësha. E këtu më shitet, nuk, jo, Sendi që urrej ma shumë të është me shfrytzu njerëzit. E urrej. Qysh do koftë. Më din? Për shembull, unë a kisha mujt mu lidh me ato se ma kisha jap komoditetin që do më konë me mua edhe na dojmë që në kur dikush don edhe të lutë më konë me ty, so po, pse jo, am din nice. A mos më dash një shfrytzu. Nashta Diqysh s'mundesh mi dash ti dikon sot del për një lidhjes. Edhe pse s'ka dashnin që atë lidhjen që je kon ti, për shembull ka marrë dashnia, po ti s'mundesh mi dash dikon me një herë. Të vyn kohë për mi dash dikon, ti mundet me të pëlqy, mundi mirë me të me pas kimi. Amo gjithë kom qef më kon fer. Edhe din hiç se kom problem me thonë po më pëlqen ose edhe kur s'më pëlqen mo me thonë s'po më pëlqen. A të ka ndodhë shtu me thonë dikujna që po më pëlqen me konë ti ajo që e nis? Mi thonë dikuj po më pëlqen, jo, vishtyt kom thonë po më pëlqen. Për një me? Po. Edhe pra më me thonë publikisht në televizion. Qysh tu ka do, qysh je ni? Kur gjo, unë i bëj sene që unë i ni. E ka kupton? Nashta se unë nuk pres pi tjerëve kur gjo. E ka kupton? Unë se kum prit pi të jemi thonë ti të njëjtën. Për mu përgjigja jote kon shumë okej edhe kum vlerësu shumë. Se e kon shumë fair, se nuk e ki shfrytzu situatën, se ki mujt me shfrytzu për lojë. Unë jam konë e sinqert, nuk kom thonë po më pëlqen. Ka më konë nice experience, më din të qysh. Ah, edhe që kjo ndodhi. A kupton? Qysh folë si me ndodhë para 13 vjete. Jo, krejt seneve për shembull. Më thonë dikuj po më pëlqen, ai normal. Plus në televizion, publikisht pa krejt botës. Edhe mos më ta nejë që kam mujnë me thonë tjerë, që kam mendojnë tjerë. Për që ta të thomë po nice. Sa ki po këtë thuni mashit po më pëlqen, a po ma ha, a din? Thonë jashtë. Ama di që shumë i du sfidat. Për një ma i du sfidat. Psa sfidë po do këtë qka? Jo. Unë me ty na kena krye, kena mshel na muhabetin. Na jena shok, kur gjosë është e keqe që kom thonë më pëlqen edhe ciao. S'ka këtu kur farë sfidën. Sfidi shkon nëse kisha provu, Sa për di, me të bo për veti. Se më të folë si mashkull qëtash. Me ta mush mene. Ta mush mendën mu bo me mu. Unë të i këshirë thajt. Benita ko më dalën prime një herë me Klodin e një herë me Tonin. Ti çka po thua, të ka ndodhë ty najherë shumë me thonë, najkush, po më pëlqen? E para, s'ka thonë kur kërkusha? Ja, me shumë. A s'ka thonë Që ta s'po më besohet, alo. Kushtrim jem të folë seriozisht në ti. Pa i së din së është najsen për mu. Shme thonë, mu një krenar për këtë sena, diçka, po. Dhe shka ki bo ti? E besen që as jashtë nuk i shfrytëzoj qëto situata. Po dhe, po s'mundesh me ndryshu, ti je që ky që je. Po s'ka ndodhë me thonë kush që ta dridh, ashtu të në që kish pëlqy ty, se nështë me thonë dikush që ti e pëlqen, është ma ndryshe. Bile se pëlqimi s'mund më konë i një anshëm. Duhet i dy anshëm më konë. Nëse të kish thonë dikush që ti e pëlqen, atëherë është tjetër muhabet. Kom me të kallzu sene interesant kur dalim. Për ngjarjet e tuja jashta? Për jashta? Po dhe, Për senet që të kanë sa i ndodhur? përket shtyne e muhabeteve. Ty që të kanë ndodhur jashtë? Po një kallëzomi. Që tash, a? Po, si Ja. E ide dalim jashtë harron. E, më kushtrim. Amo shumë mirë je. Unë mendoj që ki bo senin ma të mirin. Edhe që s'ki mu kon pishmon. Unë kështu në përgjithësi edhe në menaj shumë të në kohën rritu menu. Gjithçka. Edhe shpeshere që jam bërë edhe kështu të pa koncentrum në këtë rast loj edhe për jashtë kështu në qoftë din muhabet me naj kënë që t'jam aty në kur t'hina ato të mijat. Po atë kom thonë unë mas stories teme, kom jo thonë diçka që thash. Kështu që po të them që s'ki mu kon pishmon. Që ki vepru, që s'ki vepru. A s'më nesh me thonë pa dola. Jo se duhesh me ni, Po dhe për me marrë kuptim gjithçka tani. Po, e kur ta nin, ata kim me i ditë pse të kom thonë. A mundet me konë prandë? Nuk e di. Se edhe Ibro është e bo. Këna. E që e pak më kam tut puna që të e bo. Pse? Mos po. Se di mo kur gjështu s'më befason, a din. Logjikisht është ashtu që po mendoj unë. Që duhet me funksionu. Me loj. Do më thonë është mes, veç tash është veç mes të të një dyve. Ma e lirit edhe i. Amo ai është ma aktiv. Kush? Ma i lirë. Ma aktiv? Se më ngushlloj ke fakti që ka që ky se ka pas klipin. Pse po mendon që s'po më nominojnë mu? Banorët. Po ty dojnë krejt. Nuk, ti halo si hin fërka me ta. Si negativ. Ama nëse s'është premten është tonin, e jemi. Që e nisi qafa apet. Prima. Çka po menon? Sot jam bo këtë se të që. Mama si ha. Që, që, që. Hajde, hajde, kështu. Shpe... Haj. Pinatit kushtrimit që kryt nalë se ky menon që nuk, nuk folju me juve. Faleminderit vllai madh që kaq. Jo, Veç jo. me ja kallxu që na folim. Muzik. Muzik pëlqen, muzik. E, shko poshtë nëse lëndrimi është puto. S'lëvizën nuk ban ashtu. Jo, hajt, hajt. Vetëm don. Hej, për dyshe më mundesh me mësu në Itali kur dush. Jo, jo, unë Jam... Ti do më shko në Itali, qysh? I mësoj, më mësoj për dy ditë e mësoj. Vetëm don. Io vado Italia, grazie. Mi, Ciao. mi Italia si, No. a little bit poco loco, pero learn, fast learner. Lëndrim vetëm don. Vllai madh, Shko poshtë për nëse na inatit don. sa se thuj, po, të dua, hajt, Jo mua më don. jo me hiqë, Jo, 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 na, e me qitë kamerë kena Bane me një... atë. Kjo është apo kjo? Jo, jo, kjo është e jemja. Kjo është, Vetëm mua më don. Klodi, kujdes mikrofonin. Ky shumë fol pa lidhje, unë kur nuk foli keq, a kjo po. Lëndrim, kujdes mikrofonin. Po të shonani muzikë masi po na nini. Haj bre vllai mal, shonani muzikë se disponimi është tjetër nivel. Alo, ajo në gjumë, po kanë nevojë me çu. Please, vllai madh. Hajde, po. Qa unë ti fshi vllai madh pak këtu, se që të pas kanë dalë të. Qërë edhe gati ju ri Po bre mos vllai e madh. prek. Është e kape, kape, që të të bo. Kush kish thonë? Sa seni ko me ta kallzu. Oh my God, s'ka bateria s'ke. Lëndrim, kujdes mikrofonin. Lëndrim, kujdes mikrofonin. U qitëm. my God. Kush ma shtini këto këtu, nështë Eliona ka marrë asë, ka shti kësi, a? Kompenzim. Ama një shkrepës. Kur është? Tash e me li me të ngu gjithçka, me të nguc gjithçka se nuk e ç'kuptohet. Si dihet. E di unë, e sigurt, kallzoj. Nuk të hupin shansat, mos u tut. Mos ja hup pas veti. Për? Shansa dhe. Ti për mu mos ma baj dertin mu, ti kqyr dertin tënd. Unë e di për veti. Kështu që unë jam okej me veten. Ata dy djetë u mytë që sot. Me mu Londrimi s'po ho klik diçka. Se Klodi po bën me ty klik. Ha? Se po bën Klodi. Se Klodi po bën klik me ty. Okej, po thua. Kështu që e xhelozon Klodin. Si unë me Benitën që s'po bëj klik, ka kupton? Bëj kor. Kisha po shef mi po pi jashtë që shdo për në të. Si trollon. O zemrat kënoftë të lavë. Gjakova. Veti kruhet mu kap. Vese s'është i keq, ja. S'është i keq, po në prime, a ki pa që ndryshon një komplet. Në prime bëhet asi idioti. Qatë mision e ko, bre. A është lejtor është. Po. Po. Arditi ti me ata shokët e tu, ko me t'i shkull ata flokë. A? Arditi, ti me ata shokët e tu, ko me t'i shkull ata flokë. Me cilë shok? Na de, na kompania jo. A? Që për mesim qutë dhe i vonë. A? Ty ko me t'i shkull ata flokë një ka një. Ama jo për një me se po thojnë ashtu shpesh që s'rrina veç për një me. Duhet mos me nejtë se. Shumë. E ke po për si tripa ide është mas për krasi. Kur të kemi si ideja edhe apo shumë pikë e vetë, dhe dalë me pika një. Edhe të e ditë edhe unë edhe këp, në ishë edhe te, valla, që s'po më i qomë të ne. Jo, unë sot jam kun katastrofë keq. Ku që po jam e rrinati vetin sa pas, ti mo. Nuk po mi pa. Dhe për bot 4 sati, nuk po mi me kërkon me fol. U qartë së në sa madhi. Si jem në ushtri që e në këto sene, vetë qona, veç nale. Am thash me vete, ky vazhdoj jetën e vetë, s'është më me mu, qa do bëj unë e shkreta pa këtë, në shkreta kontratën, thash, hajt po e Jo, provoj jo, edhe njëherë jo. për punët e mia, për bizneset e Po mia. qyre sa shpejt po shkojnë koha, qyre sa shpejt, unë po thom jena hy javën e tretë. Javën e tretë, sa që të jep ndjesin, thu ti, sot e kemi nisë. Mos më ta marrë menja, qaq shpejt po shkojnë. Edhe kur e ditët. nënshkruan kontratën e din ti si është, nuk i kthehesh dot. Jo, jo, qashtu është. Nga njëra anë jam tipi luftarak, nga ana tjetër tha të shkosh aty dhe mos më dalësh pa fitore, nga ana nuk e di. E di sa shumë e du se në asnjë moment madje, e di përveç emocionit, në asnjë moment s'më ka thënë bëj kështu, bëj ashtu. Gjithmonë ka thënë jepi fort në atë që je. Po duhet ndihmë Ka për krah. ka Për përkrah. Zotin, kështu gjithmonë. Shumë mirë për anës tina që të ka përkrah moralisht e shpirtnisht. Shumë, shumë, shumë mirë. Edhe Tani, normal disa keq vjet që nuk, ndonjëherë jam sjell keq, se tash ja kuptoj vlerat akoma më shumë kur jam larg atij. Qyre, ato krejt Jam sjell asnjë- keq shumë situata, jo asnjë nuk shumë, jemi- po prap, Asnjë nuk se edhe jemi pak që kot nuk jam gabojmë. sjell keq, po. Ti do me bërë normale se krejt ka herë gabojmë edhe shumë mirë që njeri din edhe mu pendu, se njeri kur pendohet ose zbulon një gabim tek vetja, realisht edhe përmisohet. E njeri do të me konë dashamirë si vetvetes gjithmonë për mu përmisu. Kështu që nuk ka kurrgjë të keqe nëse ti e ndjen që e ke bu Po një unë jam gabim. budallë, unë prap do i bëj ata gabime, se kur më nervozon ndonjëherë i shkruaj 100 milion mesazhe WhatsApp. E po tash e qyre pa Se një gjë xhelozi edhe tjetër nuk nuk ka është se- dashni. Pa xhelozi nuk ka edhe dashni, na ta ne din ata. Veç kush të rren. Edhe interesant me shkurt, tash ti më ke pas, si jam si femër, si njeri. Po. Ja bëj, ja fal unë ndonjë njeriu të këtu në debat? Asnjërit nuk ja fal. Në kuptimin që i qëndroj aty deri në fund. Po, Sa po. do më shaj, sa do më ofendoj, sa do Luftarok bam, je. bam, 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 bam. Luftarok je. Unë para ti unë jam fëmijë komplet. Unë bllokohem komplet. Unë s'di të lidh dy fjalë. Unë s'di, unë ngec, unë Po, se bllokohem, unë pëlqen bëhem. shumë. Bëj, ndihem beb, ndihem fëmijë para ati. Ai për mua është çdo gjë. Po. E qartë. I'm fine. E kupton? Po. E di si babë, e di si... E di si çdo gjë, si çdo gjë. Është shumë, nuk e di. Je lidh, je lidh shumë me ta, për që ta. Alba? Në mandarin, në diçka? Ne po do më duhesh të një mandarin. Ja, më fisi pak me shku. Malli. Kërkon malli. Për një me konë që shkon a bjen kaj mandarin, kur se ka. Ah, malli. Hajde, ulu. Hajde. Hajde dhe ti këtu. Hajde të përqafimi e grupit. Oho. A do ndaj qërësh pak? Një të mirë i Ua, ka... Nina pas- Një të mirë i ka 500 mirë, amo s'u gjeta më mirë. Ne tre vajza këtu, ky një jo, unë Rina, si. Jo, këto din, këta goj kanë, po ti s'u një të mirë ta për mua një mandarin, se ma ke për mua një mandarin. Faleminderit.